capo da come vien che si da con grizzone e cani area di tensione hai de bagnoni dietro in petto me c'è una de corma s'argome no. Me mua nuk e më kontakt, fare. O, Meri. Kaq po të them. Po të që punë kam. Kaq po të them. Më erdhën dhe më thanë. Të thonë ty, ti dhe mi prezentonë aty, prandaj më sot, më qove ti mua aty, të në prezentoj e qime të rozën. Po, pa ja, po ta, jo, mirë si të duaj. Ishin... Në dash ta dhe... Sarah, blast car is a charm and doing. Qërish më vjen gjuna Unë pa dashur të vinje E pa dashur t'ja Dy laj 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 A më shtru se Ska më vujtje Ska me më një zemra Ta shë du tje Babo, babo te Te ke leja Kim te ke leja Në ty të myti gjelozia Zilia, zilia Në kam për krejta Kam për jena shak Pës jena nda Ami, ami dhe minuta Du me pasë për të li Fiksu me këtë djallë Pa e kap nuk e falë Lukom dash nishte trezim Këtë ekipa s'na bobal 30 ton, 30 vet Dor për dor, në krevet Që po njëtan baram cur Se flamurin ta pi vet Katila, katila Si Medelina As kush nuk u dro me prek se Topa bore edin shokër Na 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 Kush karën të sa që të fitosh? Më tha meri shehu Ma në rrujt karën e bur A për në rrujt ka të që A për në rrujt në rrujt ka Orë që të marrë leje ty O lumi kafes, o lumi kafes Unë ty për jashtë asyt nuk i hidhja po të shifësha për jashtë Cfar jeti, cfar jeti Li intrigat, jo jo, po pëse është vajzë e mirë Qam ka botë keqë mua jo, amë ka shajtë dhe jem ka fëndu O zemra me thonë drejta, ta lëshoj portë për respekt, e keni problemë?